ai ka punuar edhe para kamerave një kohë të gjatë, jemi edhe kolegë në aspektin e gazetarisë, por nuk do të flasim shumë për jetën e ti profesionale, edhe pse edhe ajo ndërlidhet natyrisht gjithçka me historinë e mbipeshës të cilën e kaloi. Ju nuk keni pas probleme me mbipesh, Bajram, që nga fëmiria, keni qenë fit po si qeni tash, por filloi mbipesha një kohë më vonë të jetës tuaj. Si fillove me shtu pesh? Un siri, si fëmi, gjithë dojrë kam qenë shumë i dopt. Do më thonë, kam pas një pesh shumë dvogël, që ndoshta edhe familia gjithë dojrë kanë kërku që unë të shqeja më shumë, të shëndoshe më shumë, po kështu kam qenë, do më thonë, për vite. Pastaj siri, isha pjesë marrëse në aktivitetet ndryshme kulturore. Një kohë jam merë edhe me sfilata, ku kam qenë pjesëmarrës në disa sfilatat mode siri. Pra dhe kje pozuar. Po, kështu që... Dhe i vim që në për sfilata, sidomos jo në vendin tonë, sepse po shohim trendin botror që janë personat edhe me peshë më të madhe, të cilët pozojnë edhe reklamojnë edhe veshje ose produkte. Ti kisha di që del këtë trend, nuk e kisha humbë peshën, kisha vazhdu. Kishim vetë në trend, po jo, në Kosovë, sidomos vite më parë, nuk ka pasur një gjë të tillë, kur për model janë marë personat me mbi peshë. Kështu që nuk është se unë kam pas mbi peshë, se zakonisht disa persona lindin me mbi peshë dhe vazhdojnë me vite me mbi peshë. Kështu që pesha ime ka qenë rastësishme. Gradualisht fillon. Po, gradualisht, krejt kjo bën për shkak ne si popull nuk është se ushqehemi shëndetshëm. Edhe deshta dhe më ju falënderu se e pashë edhe emisionin e fundit që është tani edhe pjesë e kuzhinës. Vala, kolegja, që foli paka shumë për ushqime të shëndetshme. Kjo është shumë e rëndësi që na duhet më ushqy shëndetshëm. Krejtë jo ushqymi i shëndetshëm, dhe më thonë, është mbi pesha. Kur ne nuk jemi aktiv, dhe më thonë, në punën që dhe ne bojmë. Mu gjithëherë, dhe më thonë, me vite, kam punu në radio, pastaj me produksion. Gjitha punat i kom pas që qëndroj ullën. Edhe pastaj aty fillova me fitu peshën, edhe ti kur punon për kohë gjatë në kompjuter, ti edhe aty e merr edhe ushqimin se koha është shumë e limituar që ti duhet të ushqy duke punuar dhe duke ushqy. Kur fatkeqësisht ashtu ndodh që shumica e njerëzve ushqehen shumë jo shëndetshëm. Unë e shoh marrin chipsa, Coca-Cola edhe hamburgera, gjona, domethënë që janë të mërshme. Edhe ti kur të punon kompjuter edhe kur të ushqehesh ti edhe nuk e din vetëm ku. Edhe kontrollin, nuk e ke idenë sa i ke konsumuar, sa je ngop për momentin. E kjo ka ndodhë fatkeqësisht te une, se fokusi ishte vetëm te puna, të bëjmë punë ma shumë, edhe nuk e kontrollu vetën në ushqim, edhe, dhe më thëmë, për vite, dikum 4-5 vite, unë e veç fillova gradualisht me shtu peshë dhe duke shpresu se një ditë do të rikthehem prapë në peshën që e kisha vite më herët, po është shumë keq se ti nuk ushqehesh shëndetshëm, edhe pastaj çdo ditë më shumë të kërkon luksë që të hanë më shumë, edhe ushqimet gjithmonë fokusi im ka qenë në ushqime jo të shëndetshme. Dhe më thonë, zakonisht brumna, pjetë gazume që krejt këto totalisht, sot nuk i konsumoj, fokusi ka qenë gjithmonë të ato. Dhe një mënyrë e gabuar, plus jo aktivitet fizik, pasiv fizikisht, duke u ushqyer me produktet fast foodit, produktet të procesuara, ultra të procesuara, të cilat edhe me të vërtet, nuk e percepton që i